Territori shqiptar për datën 15 janar 2026 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore relativisht të qëndrueshme duke sjellë mot kryesisht të vrenjtur në të gjithë vendin. Paraditja do të karakterizohet nga vranësira të dendura në shumicën e vendeve, ndërsa pasditja nuk pritet të sjellë ndryshime të dukshme të kushteve atmosferike. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 15 gradë Celsius në zonat jugore dhe bregdetare. Gjatë ditës priten shumë pak intervale me diell kryesisht në zona të izoluara. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth një ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 15 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Tiranë më 15 janar do të jetë rreth orës 6:57, ndërsa perëndimi rreth orës 16:43 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 6 deri në 11 gradë Celsius. Kukës, 5 deri në 8 gradë Celsius. Peshkopi, 4 deri në 7 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 12 gradë Celsius. Durrës, 7 deri në 13 gradë Celsius. Kavajë, 6 deri në 14 gradë Celsius. Elbasan, 7 deri në 12 gradë Celsius. Berat, 5 deri në 14 gradë Celsius. Korçë, 0 deri në 6 gradë Celsius. Vlorë, 9 deri në 15 gradë Celsius. Gjirokastër, 5 deri në 10 gradë Celsius. Sarandë, 8 deri në 13 gradë Celsius.